në ligjet ndërkombëtare kartën e Kopenhagenit për zgjedhjet e lira, dokumentin e Kopenhagenit, Kushtetutën e vendit dhe kodin zgjedhor, kërkohet që në një proces zgjedhor të zhvillohet në përputhje me përcaktimet e këtyre ligjeve, këtyre parimeve. Në të kundërt, ai nuk është një proces zgjedhor, por një farsë zgjedhore. Ndaj dhe unë kërkoj mirëkuptimin e medjave të heqin nga fjalori i tyre zgjedhje dhe të zëvendësojnë me fjalën farsë zgjedhore. Kjo sepse në këto zgjedhje u shkelen parimet më themelore të zgjedhjeve të drejta, për të cilët Shqipëria ka firmosur dokumentin e Kopenhagenit. Shqipëria ka mishruar këtë dokument dhe parimet e këtij dokumenti në Kushtetutën e vendit dhe në kodin zgjedhor. Ajo që ka ndodhur me 11 maj dhe të gjithë periudhën pararendëse për zgjedhjet e 11 majit është një përmbysje e plot e parimeve më themelore të zgjedhjeve të lira, të cilat kërkojnë që zgjedhësit të shprehin mendimin e tyre lirshëm për përfaqësuesit të zgjedhjeve. Është bërë tashmë e njohur se kontrolli i vullnetit të zgjedhësve ishte i gjithformshëm, i shumëformshëm dhe i përhapur në mbar vendin. Ishte i gjithformshëm nga miklimet, nga influencat, gjerë të kërcënimet dhe revolja në ballë. Pra, parimi cili do që kërkon të ballafaqohet me të vërtetën, duhet të lexoj dokumentat ndërkombëtar dhe kombëtar për zgjedhjet. Në rast se ai don të respektoj dinjitetin e tij, vlerat e vërteta që beson ose duhet besoj. Pra, palët zotohen, thot dokumenti Kopenhagenit, se do mbajnë zgjedhje të lira periodike, në të cilat do të garantojnë në praktik shprehjen e mendimit të zgjedhësve në zgjedhjen e përfaqësuesve të tyre.